48 vjeçari shqiptar Mirash Luli që u gjeti pa jetë në Selanik të Greqisë në 17 shkurt nuk është vrarë nga Ibiri, ashtu siç e raportuan fillimisht mediat greke, por ka ndëruar jetë si pasojë një ataku kardiak. Ekspertiza mjekoligjore ka faktuar se vdekja e Lezhianit ishte si pasojë shkaqeve shëndetësore dhe ka liruar nga akuza e vrasjes djalin 20 vjeçar. Gjykata Selanikut, përballë këtyre provave zyrtare, e ka shpallur të riun të pafashëm dhe e ka liruar nga burgu. Trupi i pajetit të viktimës ka mbërritur një natë më parë në familje që banon në Talet e Lezhës, ku do të jepet edhe lamtumira e fundit. Me vendimet zyrtare në dorë, vëllai i viktimës, Agustin Luli, theksoi pafajsinë e të nipit, ndërsa kritikoi raportimet që sipas tij i kanë krijuar shqetësime familjes. Ashtë kanë nalua djali i tij për një dyshim, siç thoshin edhe mediat greke. Ashtu në punë të shtetit ato me fele verifikimet e tyne, djenë në orën 10, ka lënë venimin gjykata, cilat e këna me letra me dokumenta greke që janë të vullosë të firmosna. Mirash Luli u gjeti pa jetë në një park Lojrash, nërsa policia gjeti edhe gjurëm gjaku, por ekspertiza ka arritur në përfundimin se 48 vjeçari ndroi jetë pasi pushoi zemra.